Prokuroria Speciale ka ftuar për intervistim antarin e lëvizjes vetëvendosje Sami Kurteshin lidhur me deklarimin e ti për Astrid Deharin. Intervistimi ti lidhët me atë se çfarë tha Kurteshi në konferencë për media me rastin e pensionimit të afrim shefkiu të ngarkuar me rastin e Astrid Deharit. Lidhur me këtë, Kurteshi ka njoftuar përmes një postimi dje në llogarinë e ti në Facebook ku tha se ka pranuar thirrje nga drejtoria për hetimin e krimit organizuar dhe krimeve të rënda për marje në pyetje.